Objekti është goxha i vjetër, por në të kryejnë punë dy institucionet të Kosovës së re. Në këndërtes, krahas Agjencisë kundër korrupsion, tash e disa vjet vepron edhe Ministria Punës dhe Mirëqenjes Sociale. E është pikërisht kreu kësaj të fundit, Skënder Reçica, ai që të premte në mbledhjen e qeverisë, bëri me dije se këto dy institucione ka gati 3 vjet që nuk e kanë paguar qiron për objektin që sipas tij është pronë e kishës ortodokse serbe. Për këtë qëllim, Ministria Punës dhe Mirëqenies Sociale kërkon që të shurtohet propozim vendimi për ndarjen e mjeteve financiare për pagesën e qiros së objekte të kishës ortodokse serbe në vlerë prej 285.484.50 euro për periudhën 31.5 muaj, borxhi i cili është llogaritur deri me datë 15/7/2016. Në mënyrë që të paguam borxhet e qeverisë së kaluar, ministri Reçica kërkoi që kjo shumë të paguat nga nën programi për shpenzimet të paparashikuara. Por, këtë vendim të qeverisë po e cilëson si skandalos, ish kreu Agjencisë kundër korrupsion, Hasan Preteni. Si pas ti, objekti është pronë shtetërore dhe për këtë ai ka siguruar edhe dokumente qysh para 5 viteve. Se është dëshmu me dokument që nuk është pronë e kishës, është pronë e Kosovës dhe për këtë kemi ofru dëshmijet saktuar. Mendoj që kjo është një vendim i përshpejtuar, një vendim i motivuar jo në baza reale, dhe një vendimi cili duhet të shoh që me të vërtet duhet të analuar sa më shpejt. Preteni ka shtuar gjithashtu se madje as vetë kisha ortodokse, as njëherë nuk ka kërkuar të paguat qira për këtë objekt. Në asnjë moment, as kërkesat e kishës nuk kanë qenë që të paguat qira për objektin ku është vendosur agjencia. Ish drejtori i kësaj agjencie ka thënë se ky objekt ka kaluar në pronësi shtetërore me vendim të Ministrisë së Administratës dhe për këtë vendimet janë në arkivat e agjencisë. Klan Kosova pati të pamundur të premten të kontaktoj edhe drejtuesit e kishës ortodokse serbe.